Bismillahir Rahmanir Rahim, Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falënderojmë Allahun, Zotin, krijuesin e botrave. Mirësitë, bekimet, mëshira e Zotit qoftë mbi të dashurin e Tij dhe të dërguarin e Tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtare që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Tij deri në ditën e Kiametit. Allahut i lutemi të na dhurojë dije të dobishme, të na mundësojë vepra të mira, sa të jemi gjallë të na furnizojë me furnizim të pastër dhe hallall. Zotit i lutem që të na njohë me të vërtetën dhe të na bëjë pasues të vërtetës mbasi ta njohim dhe të na njohë me të pavërtetën, me të kotën e të na largojë prej saj mbasi ta njohim. Zotit i lutem që dija që ne marrim dhe japim të jetë dëshmi dhe argument për ne ditën e Kiametit dhe jo dëshmi dhe argument kundra nesh ditën e Kiametit. Amin. Atëherë pa humbur kohë inshallah taala po fillojmë me pyetjet të cilat i kemi të ardhura. Ndërkohë që nëse vëllezërit këtu ose motrat kanë ndonjë pyetje, mund ta drejtojnë duke na dhënë një sinjal ose duke e shkruajtur. Kam qenë e fejuar dhe jam ndarë për shkak të bixhozit. A ka ndonjë gjë nëse unë i përdor akoma rrobat që m'i ka pas blerë ish i fejuari? Sepse dëgjoj këta njerëzit përreth nesh që thonë jo sepse është keq dhe të bllokon fatin. Jo, kjo nuk është e vërtetë. Nuk është e saktë, kështu që përdori dhe stresi zero. A lejohet të vihet emri Hira për vajza? Po, lejohet. Hira është shpella në të cilën i ka ardhur për herë të parë shpallja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kështu që edhe kuptimi i fjalës është i mirë, kështu që është emër okay. A ka dallim mes zekatit të individit dhe zekatit të pronave të paluajtshme? Po, ka dallim. Zekati i individit matet me vitin, matet me, si me thënë, minimumin, që është pragu që obligohet zekati, dhe llogariten borxhet e sigurta. Ta marrim më thjesht situatën. Nëse njeriu ka aq para sa mund të blejë me to 85 gram flori 24 karatësh, obligohet për zekatin, që është afërsisht shuma, le të themi 5600 euro për momentin që mund të jetë me para diçka më shumë apo më pak. Nëse njeriut këto ia zën viti hënor që është 355 ditë, jo 365 ditë, 355 ditë. Pra le ta marrim me shembull, unë me datë 1 janar kisha 10.000 euro. Dhe kur erdhi data 20 dhjetor e vitit të ardhshëm, unë kam sërish këto 10.000 euro të paprekura. Atëherë unë duhet të jap 2.5%, që është 10.000 pjesëtim për 40, 250 euro. Nëse ky 10.000 euro është gjatë vitit ka rënë dhe është ngritur. Për shembull, me 1 janar unë kisha 10.000 euro, për shembull, dhe me datën 1 qershor u bën 12, dhe kur erdhi 20 dhjetori që i bjer viti hënor, pra 355 ditor, unë kam 8.000 euro. Për sa duhet t'jap? Për 12 që ishte në qershor, apo për 10 që ishte me 1 janar, apo për 8 që janë me 20 dhjetor, apo t'i mbledh të treja dhe pjesëtim për 3. Pra 10 plus 12 plus 8, 30, pjesëtim për 3, 10, jo. Jepet zekati për shifrën e fundit që ka zënë viti që është 8.000 euro, në këtë rast pjesëtim për 40, 2.5%, që i bie sa 200 euro është zekati. Nëse gjatë vitit ngrihet prap, për shembull, kam 10.000 euro me 1 janar, në korrik bëhen 15.000 euro dhe kur vjen dhjetori kam 14, me 20 dhjetor kam 14.000 euro. Për sa duhet jap? Sa thotë zotni? Po për tani unë e kisha me 1 janar 10.000 euro, tani me 20 dhjetor që mushet viti, 14.000. Për sa duhet jap? 14. Ti po pyet tani apo po? A, për ti do të japsh për 14. Allahu të shpërbleft. Po ti 14 edhe ti. Elhamdulillah që në xhematin tonë kemi njerëz bujar, japin më shumë se sa i obligon Allahu. Obligimi i Allahut është sa të ka zonë viti. Viti nuk ka zonë 14. Viti të ka zonë 10. Kjo katërshe është shtu gjatë vitit. Understand? English? E qartë o vllezër? Pra ti obligohesh për 10 mijshin që të ka zonë viti, kjo 14 që është shtu gjatë vitit. Atëherë kështu veprohet. Nëse është mall tregtie, se këtu është dhe pyetja. Atëherë unë fillova një biznes me 10.000 euro. Dhe në krye të vitit kam 14.000 euro cash dhe kam 14.000 euro mall. Me 1 janar nisa biznesin dhe në krye të vitit kam 14.000 euro cash dhe 14.000 euro mall. Për sa do të jap zekat? Do të jap zekat për gjithë shifrën. 14.000 euro që i kam cash dhe 14.000 euro mall. Pse? Sepse këtu mbushi vitin tregtia. Por tek mallrat e tregtisë ka një tolerancë në mënyrën se si e jep. Ka tolerancë. Cila është toleranca? Mund ta japësh mall të gjithë. Mund ta japësh cash të gjithë. Shifet interesi i kujt? I tregtarit. Ai do ta japë shifrën tamam. Si bëhet llogaria me hyrje apo me dalje? Me dalje. Pra unë kam fut kur kam ble 5000 euro mall, po faktikisht po t'i shes sot këto, janë 14000 euro, atëherë unë llogaris me dalje dhe jo me hyrje. Iku dhe kjo pjesë. Nëse i kam pronat patundshme, dhe kjo është shumë interesante si pyetje dhe dua që vëllezërit që i ka begatuar Allahu xhel xhelalu me pronat patundshme ta kenë parasysh. Si nxirret zekati? Pra ata që kanë pallata, ata që ndërtojnë, ato që bëjnë komplekse, ku dëgjon etj etj që si e japin zekatin, sepse këta janë njerëz që e kanë mallin në shitje, e shesin në gropë, e shesin karabino, e shesin më para, e shesin më mrapa etj etj. Si bëhet llogaria? A obligohet këta që të japin zekat është pyetja e parë? Po, sepse është mall tregtie. Si e japin këta zekatin? Zekati i këtyne llogaritet vit për vit si gjithë zekatet e tjera, por duhet heqin borxhet. Nuk obligohen me dhënë zekat pa heq borxhet. Për shembull, ai me të vërtetë e ka nis pallatin. Po ai pallatin e ka nis, këtij i ka marrë kaq, këtij e ka dhënë me kliring, ku dëgjon etj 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 dhe shkon borxhi i tij. Për shembull, le të themi 500.000 euro. Dhe ky me të vërtetë ka fillu shitjen, po akoma nuk ka la borxhet. Atëherë ky duhet laj borxhet, në momentin që i lan borxhet, flasim mas një viti. Po mirë në qoftë se ky mas një viti i ka lekët për të la borxhet dhe ka sipër asaj që obligohet zekati, atëherë në këtë rast duhet t'japi zekat. Po për atë që shet dhe jo për atë që ka si si pronë. A e kuptuat? Ja. Unë po bëj një pallat tani ose po ndërtoj një kompleks. Dhe unë kam borxhe 5 milion euro, për shembull. Dhe unë tani këtë vit si vitin e parë kam shit gjithsejt 2 milion. Obligohem për zekat apo jo? Nuk obligohem. Pse? Se s'kam la borxhin, mbaroi historia. Kam 5 milion borxhe dhe kam shit, ku dëgjon etj etj, mirëpo kam arrit të dal jek e jek. Mirëpo unë kam aty pallate dhe ndërtesa apo kompleks, kam edhe për shembull le të themi edhe 7 milion të tjera. Duhet jap për këtë 7 milionshin? Jo. Pra ndryshon nga malli i tregtisë që ti e llogarit sikur me u shit atë dite. Kurse këtu nuk llogaritet, këtu i bëhet llogaria vit për vit. Erdhi viti tjetër, i kam heq borxhet dhe gjithçka dhe gjatë vitit arrita të shes nga 7 milionshi. Arrita të shes 800.000, atëherë duhet me dhonë zekatin sa? 20.000. Arrita vitin tjetër shes 1 milion, sa duhet jap? 25.000. Arrita vitin tjetër të shes 2 milion, sa duhet jap? 50.000. Dhe vitin e fundit arrita të shes pjesën e mbetur, pjesën për 40 e jap. Sepse ka disa njerëz që i obligojnë njerëzit me diçka që s'janë të obliguar. Rasti i i i, i pronave të, të kur janë, domethënë në këtë lloj forme, kështu bëhet llogaria e zekatit dhe normalisht duhet me qenë kujdesshëm që as mos me i obligu njerëzit më shumë se çfarë kanë detyrim, po as mos me i nxjerr njerëzit pa asnjë lloj detyrimi ndërkohë që kanë detyrim. Për këtë arsye thoshte njëri prej hoxhallarëve të Medinës, hoxhallarëve të njohur, thotë njoh njerëz në Medinë prej miliarderëve që s'japin dot zekat. Borxhet, hapjet e punëve të reja, borxhet, hapjet e punëve të reja, ata kanë mjaftueshëm çfarë nevojitet për çdo gjë për veten, po nuk japin dot zekat sepse e puna e tyre është e tillë. Ka njerëz që janë të tillë. Prandaj dhe duhet me qenë shumë të kujdesshëm në këto tematika. Po, ai që ka dy shpia, tre shpia, ai që ka një pallat në zotërim, s'e ka për obligim. Sepse ky s'e ka nxjerrë shitje. E ka dhonë me qira nxjerr zekatin vjetor. Pra nëse dikush ka për shembull themi 10 hyrje një pallat dhe këto 10 hyrje i jep me qira, si jep zekatin? Njësoj llogaria vjetore e zekatit. Llogaria vjetore e zekatit s'ka lidhje fare me as me të parën as me të dytën. A duhet ta përsëris namazin nëse gjatë rukus e kam ulur shpinën më shumë se sa ç'duhet? Stresi zero, s'ka problem inshallah taala, po kujdes, kujdes. A lejohet, ok. Mm -hmm. Dua të jap zeqatin, pra për zeqatin për Alltanin, Alltan këto i thon Florinit. Dikush thot jo dhe dikush thot po, dikush thot po edhe i herë mjafton për gjithë jetën. Kjo është një çështje që ka dy mendime. Opinioni më e saktë është që duhet dhon zekati për bizhut e florinit që mban femra. Vetëm se duhet bërë llogaria korrekte. Ç'do të thotë llogaria korrekte? Llogaria korrekte do të thotë kështu. Llogaria bëhet në 24 karatshin. Pra nëse një grua le të themi ka 200 gram flori 14 karatsh, a obligohet me dhënë zekat? Përdoret formula e mëposhtme. Sasia e gramëve shumëzim numrin e karatëve aktual pjesëtim për 24. 200 gram kishte bizhu flori. Shumëzim për 16 sa bëjnë? 3200. A? Apo s'jam i saktë? I saktë. Pjesëtim për 24 sa del shifra? Ja se po bon vllai me makinë. Sa? 133, atëherë obligohet me dhonë zekatin. Si jep zekatin? 2.5% si florini i zakonshëm. 2.5% si florini. Tani, jep 2.5% të 133-shit, apo 2.5% 200-shit? 2.5% 200-shit. Ne këtë formulën e përdorim vetëm për ditë. Obligohet zekati apo s'obligohet zekati? E qartë? Ok. Tani femra e cila ka bizhu, a duhet japi zekat? Ka dy mendime më saktë se duhet japi zekat. A është e lejueshme për motrat muslimane me hixhab të kenë foto profili të, të kenë foto profili veten e tyre? Këto fotot janë sprovë, si për burrat dhe për gratë dhe për të gjithë. Këto fotot mund të përdoren dhe nga njerëzit dashakeq, siç janë magjistarët, siç janë njerëzit me qëllime të këqija etj etj. Kështu që më e mira është që mos me pas, më e mira është që mos me pas. Kam shumë vesvese brenda vetes time se ndoshta nuk jam musliman. Unë e besoj Zotin, e besoj Profetin alejhi selam, Kur'anin, engjëjt, kaderin, të gjitha çka kanë të bëjnë me kushtet e besimit, nuk besoj në idhuj etj etj. Vesvese prej shejtanit. Kur njeriu ka vesvese të tilla do të thotë se është shumë mirë në besim. I Dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem ka thënë, Allahu e ka falur çdo anëtar të bashkësisë time, prej atyre që më ndjekin mua, përderisa nuk flet, bën deklaratë ose nuk vepron. Dhe për mendimet që i vijnë në mendje. Inna Allaha afa an ummati ma haddathat bihi nafsaha ma lam tatakallem aw ta'mal bihi. Allahu ja ka falë çdo individi nga bashkësia ime çdo gjë që mendon derisa s'bën deklaratë ose vepron. Që do të thotë në momente të caktuara mund t'i vijnë njeriut ngacmime nga shejtani, jo po si je besimtar, si je besimtar, sa jam, si s'jam e ku di unë etj etj. Përderisa njeriu nuk bën deklarata për dalje nga Islami, përderisa njeriu nuk lën adhurimin e Zotit për shkak të këtyre mendimeve, situata është në kontroll dhe gjendja është ok, ose siç thuhet në hadithin tjetër, dhalike sarihul iman, ky është argument se imani është në kulmin e vet. A lejohet emri Roan, sepse në internet e gjeta që ka kuptimin e një lumi në parajsë. O vëllezër, ne kur pyesim për emrat, duhet të gjejmë emra me kuptim të saktë aty ku janë emrat e saktë. Jo çdo lloj faqe në internet na jep informacion të saktë. Jo çdo lloj faqe në internet na jep informacion të saktë. Me sa di unë nga ato argumentet e fesë që dimë deri më sot, nuk di që të ketë ndonjë lum në xhenet me emrin Roan. Kështu që nëse na gjen ndonjë ajet kuranor që s'ka, ose ndonjë hadith të pejgamberit alejhi salatu selam që s'ka prapë se prapë, Na e thuaj se njeriu mëson dita ditës, njeriu mëson dita ditës, ndërsa faqet e internetit nuk janë burim i besueshëm për fenë dhe besimin, derisa të jenë të rekomanduara ose të licensuara. Punojnë në instalime të ujit dhe të kanalizimit, pra ne i themi ujësjellës, ë? Hidraulik, punon hidraulik. Kur shkojmë në disa familje fetare kërkojnë që sholja e WC-së, pra WC-ja, të mos jetë e kthyer nga një kënd i caktuar që i bie të jetë kibla. A ka rëndësi kjo fetarisht faktikisht apo jo? Pyetje e bukur. Kjo është një çështje që ka dy interpretime mes dijetarëve të Islamit, po më e sakta është që jo. Përderisa je në shtëpi, nuk ka asnjë lloj problemi. Argumenti vetë banjoja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç tregon sahabiu i nderuar Abdullah ibn Omer radiallahu ta'ala anhu. Një ditë ka dasht të futet tek shtëpia e Hafsës, motrës vet, e tu kapërcy murin i ka pa e ka pa syni që ishte si me thënë banjoja e pejgamberit alejhi salatu wasallam dhe e ka parë që WC-ja ishte me drejtim nga kibla. Po mirë, ka një hadith që thotë kur të dilni, kur të kryeni nevojën, mos u drejtoni nga Qabja as mos i ktheni shpinën. Po bëhet fjalë në hapësirë. Kur je në hapësirë s'bën, ama nëse je në një ndërtesë ka tolerancë. Kam nisur të agjëroj ditët e borxhit të Ramazanit dhe pa dashje harrova dhe hëngra një arrë e gëlltita. Po mirë, hëngra mjafton, kjo gëlltita s'ka nevojë ta kishe përmend, po nejse. A më quhet? Të quhet inshallah. Pra nëse njeriu harron, han diçka apo pin diçka, si Ramazani, njësoj si Ramazani. Nëse e ndez një qiri për aromë dhe jo për arsye të tjera, pra jo për arsye fetare, as për mbarësi, as për gjë tjetër, po thjesht për aromë, s'ka asnjë lloj problemi. Për aromë, për romancë, për mungesë dritash, nuk ka asnjë lloj problemi. Kam blerë një tokë me kredi në atë kohë kur kam marrë kredi nuk kam qenë i udhëzuar. Po tani elhamdulillah na ka udhëzuar Allahu, jam penduar shumë për këtë mëkat dhe dua që mbi këtë tokë të ndërtoj një shpi. Allahu ta boftë marë. Allahu ta boftë marë. Ça ka kalu ka kalu elhamdulillah. Çfarë ka kaluar, ka kaluar. Afa Allahu amma salaf. Zoti e fal atë që ka kaluar. Pra përderisa njeriu s'e ka ditë, i pafsh hajrin, ndërtoje shpinë. Kam dëgjuar se simbas fesë është keq që t'i frysh gjellës ose bukës së nxehtë para se të hash. Thonë që kështu largohet bereqeti nga shpia. A është e vërtetë kjo gjë? Është e vërtetë që ka ndalesë që s'bon me i fry. Po jo me bereqetin e me këto muhabetet s'ka lidhje. Por ka një ndalesë nga pejgamberi sa sem që njeriu t'i fry gjellës përpara ose ujit përpara se të hajë. Dhe kanë thënë që kjo edhe edhe logjikisht dhe shkencërisht qëndron, sepse njeriu nxjerr mikrobe, nxjerr gjatë frymëmarrjes etj etj dhe këto bien sërish në ushqim dhe ka prej tyre që i rezistojnë edhe mund reaktivizohen dhe rifuten edhe një herë në trupin e njeriut etj etj. E rëndësishme A është ndalesa këtu se është haram? Këtu lind pyetja. Apo është ndalesa se është mekruh? Ka dy mendime. Dikush thotë ndalesa në këto raste do të thotë haram. Ka thonë mos i fryni do të thotë haram. Kemi një mendim tjetër që thotë ndalesa është për mekruh. Po nga e kanë nxjerrë këtë rregull? Sepse ndalesa kur thuhet ndalohet do të thotë që duhet të jetë haram. Thotë çdo lloj ndalese që nuk ka të bëjë me ligjet dhe rregullat, po ka të bëjë me me sjelljet dhe edukatën, konsiderohet mekruh. Konsiderohet mekruh. Me thënë drejtën shpirti dhe zemra më anon më shumë ke ky mendim. Që këto lloj ndalesash që kanë të bëjnë me edukatën, me sjelljen, më shumë më anon shpirti që me thonë mekruh. Megjithatë, me u rujt njeriu me qenë më i kujdesshëm, mos ta bëj. Me u rujt njeriu me qenë më i kujdesshëm, Mos ta bëj. Çfarë duhet të bëj kur një kur klientë të ndryshëm blejnë pije alkoolike tek hyrjet që i kemi me qera ditore? A mund t'ia fal dikujt që i përdor pijet alkoolike? Pra personi me sa duket ka apartamente me qera ditore dhe ka njerëz që vijnë dhe konsumojnë. haramin aty mrena dhe kur shkon ky të bëjë pastrimet gjejnë shishe të alkoolit etj etj. Pyetja është çfarë të bëj, a t'ia jap dikujt që i pin? Themi jo, se Zoti thotë në Kur'an, "Wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal-'udwan", mos bashkëpunoni në asgjë në të cilën ka mëkat dhe gjynah. Ti me të vërtetë s'e pin, po kjo s'do të thotë që duhet t'ia japsh apo lejohet që me ia dhon atyne që e pinë, nuk lejohet. Po çfarë të bëjmë? Thy. Thy me bismillah. Vjen nga Ibn Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka parë një fëmijë që të ketë qethur një pjesë të flokëve dhe ka lënë një pjesë dhe e ka ndaluar këtë që duke thënë qetheni të gjithin ose lëreni të gjithin. Transmeton Ebu Daudi. Për çfarë bëhet fjalë? Është një lloj që këtu nuk bëhet fjalë për qethje, po bëhet fjalë për halq. Halq është rruajtja. Thot ka ndaluar pejgamberi sa sem nga qaz. Qaz është të rruajsh një pjesë të kokës dhe të lesh pjesën tjetër. Këtu ndalesa, ça kuptimi ka, kemi prapë dy mendime. Një mendim që thotë, domethënë është haram, po ta bëjë njeriu një gjë të tillë, dhe një mendim tjetër që thotë nuk bëhet fjalë për haram, po bëhet fjalë për mekruh, sepse futet tek sjellja dhe tek edukata. Futet tek sjellja dhe tek edukata. Cili është kuptimi i hadithit? Kuptimi i hadithit nuk është kur ndryshon shkalla e qethjes. Kuptimi i hadithit është që njeriu të rruajë gjysmën e kokës e të lejë gjysmën tjetër. Pra diçka që bjer në sy dhe dallohet. E rrun me brisk gjysmën edhe len gjysmën, ose një pjesë dhe len pjesën tjetër, siç bohet tek disa besime të caktuara. E nëse kjo e humb këtë gjënë, pra nuk është më simbolistik, nuk është më simbolistik, apo bëhet me qethje, siç ndodh për shembull disa vëllezër bëjnë zero këtu poshtë, pastaj e ngrejnë, e ngrejnë deri më lart, nuk ka asnjë lloj problemi fetarisht. Sepse thamë mendimi më i saktë është që është mekruh, e papëlqyeshme, po nuk përbën asnjë lloj problemi inshallahu teala. Kam dash një çun dhe e dua akoma, por kam një vit e gjysë që jam nda. Kur jam nda me të, më çoi një kushërirë ime tek një gru me pa letra. Por ajo më tha do të ndihmoj unë që të afrohesh me këtë çunin. Dhe më kishte përgatitur fotot e mia dhe të atij çunit me sa letra të shkruajt me arabisht dhe më tha që t'i djeg për 10 ditë. Ai djali mbrapa ra në burg dhe unë doja ta ndihmoja por ai nuk pranoi, as nuk ka dash që të flasi më me mua. Domethënë, dy gabime janë këtu. E para që ke shku tek një person i tillë, vëllezën dhe motra, për hatër të Zotit, po e them. Si nuk flas më shumë për ata që njohin Islamin, po për këta që janë ndoshta pa që nuk e njohin mirë Islamin. Nuk lejohet që të shkohet tek njerëz për t'u bashku, as nuk lejohet për të shku tek njerëz me u nda. Me letra pa letra, me kartona pa kartona. Ore nuk lejohet. Sepse këta njerëz janë dy dy njerëz, dy kategori. O janë mashtrusa, si rasti në fjalë, që paret i ka marrë, ti ke bërë gabimin, edhe djali thotë mos ta pafsha surratin, mo. Iku. Rasti i dytë, kur këta njerëz bashkëpunojnë me xhin. Dhe i nxjerrin njerëzit nga natyra e tyre e të jetuarit normal në një natyrë tjetër që është bashkimi me dikë apo ndarja prej dikujt. Dhe kjo është shirk dhe padrejtësi. Shirk se personi bashkëpunon me xhin. Pra idhujtari, paganizëm, mohim i Zotit, se personi bashkëpunon me xhin për të arritë gjëra që janë jashtë natyrshmes dhe normalitetit. Dhe e dyta është zullum. Por në qoftë se një është nda, është nda, vëlla, pse do ta bashkosh dikë me dikë ndërkohë që janë nda? A, në qoftë se personi bindet, i flitet, kthjellohet, okej. Po jo me forca jashtëtokësore, duke punu me njerëzit që t'i lidhsh apo t'i bashkosh. Kështu që Çka ka ndodh ka ndodh pendohu tek Allahu për këtë gabim të madh që ke bërë që ke vajt te këta njerëz ndoshta ti ke vajt edhe padituri prej paditurisë ose nga kjo shoqja jote që paska qenë shumë e zgjut në fakt edhe kujdes në të ardhmen kujdes në të ardhmen. Vjehrra më akuzon për gjëra që humbin në shtëpi, siç janë pandoflat, këpucët, fshesat. Burri thotë mund t'i marrin fëmijët, dhe kur i thonë, pyesin fëmijët thonë i marrim ne, i hedhin, i hedhin kalamajt. Ndërsa ajo mua më akuzon si magjistare, thotë i ke marrë për keq. I kam thënë që jam e gatshme të bëj be edhe në xhami, sepse unë nuk bëj keq, se fal pesë vaktet. Si të veproj? Burri thotë, përderisa je e pastër me Zotin, mos e vrit mendjen. Ndihem shumë keq se sa vjen burri në shtëpi ajo fillon me ankesat e saj. E rëndësishme ta kesh me burrin tat mirë, edhe mos e vrit mendjen fort. Thuj vjehrrës ka thonë hoxha stresi zero. Kam pyet hoxhën thuj për këtë mesele, edhe më ka thonë hoxha stresi zero. Mos e vrit mendjen më ka thonë hoxha hiç. Kështu që vjehrrën Allahu udhëzoft, Allahu e ftjelloft, edhe faktikisht burri në këtë rast duhet që të marrë situatën në dorë, sepse nuk le, nuk mund të jetojë njeriu në presion psikologjik të vazhdueshëm pafundësisht. Njerëzit s'po durojnë nonën e vet, s'po durojnë babën e vet, s'po durojnë vëllain e vet, motrën e vet, durojsh vjehrrën. Që i bjer po i vrime. Kështu që në këtë rast burr, burri, burraci duhet që t'i bjeri situatës, domethënë të të të, të marrë situatën në dorë edhe t'i thotë nonës non stop, mjaft më me këto muhabete. Mjaft se po na shkatërron familjen. Dhe nona duhet të ndalohet. Nona duhet pra të ndalojë. Nona duhet të ndalojë. Sot jam mik diku dhe dhoma ku fle është e lirë për të falë sabahun. Ka edhe një pemë kishtindjesh brenda. A mund të falem? Po mor mund të falesh. Namazi jot është në rregull, s'ke ti lidhje fare me këtë punë. A i lejohet një vajze e cila ka shkuar në Meke, pra në Qabe, ndërkohë që është me cikël menstrual? Sepse një hoxhë këtu i ka thënë që nuk lejohet të bëjë tavaf rreth Qabes, as nuk lejohet të hyjë fare në xhami të Qabes. Po shumë mirë, përderisa ka pyet një hoxhë atje, pse pyet hoxhallarë të tjerë? Të mësohemi që të pyesim hoxhallarët që kemi afër, sepse ato i dinë situatat, ato i dinë rrethanat. Dhe nuk është mirë me i pyet hoxhallarët në këtë gjuhë. Kam pyet një hoxhë, po çfarë mendon ti? S'është mirë. Përderisa ke pyet një hoxhë, mbaroi historia. Po, pyetja mund të kishte qenë, a më lejohet që jam me cikël menstrual të futem në Qabe? Pra nuk ke, nuk ka pse të pyetet një hoxhë, unë kam pyet një hoxhë, po çfarë mendon ti? Do thotë që unë jam më i mençëm se ai hoxha. Apo do të më provojsh mua, jam i mençëm se ai hoxha. Në të dyja rastet është gabim. Qofse ti mendon se unë jam më i mençëm se ai hoxha, është gabim. Qofse ti mendon se unë nuk jam aq i mençëm sa ai, po po, po më provon një herë mu, prapë është gabim. Pra ne duhet të edukohemi kur pyesim për fenë e Zotit. Duhet të edukohemi. Dhe i këshilloj vëllezërit e mi hoxhallarët të jenë të kujdesshëm dhe t'i edukojnë njerëzit që kur bëjnë pyetje të tilla mos të lejojnë pyetje të tilla. Është gabim kjo pyetje. Kam pyet një hoxhë, ai tha s'bën. Po çfarë thu ti? Pse pyet prap? A e ke pyet hoxhën, mbaroi historia. Ose thuj çfarë mendon ti për këtë çështje, ashtu po përgjigje. Kështu që kjo është një nga pyetjet që s'po i japim përgjigje. Vazhdo me fetvanë e hoxhës që ke pyet. A mundet një person i cili shkon për vete në umre të bëjë umre dhe për edhe për të tjerë? Mund të bëjë umre për dikë tjetër, po a duhet të shkojë në mikat apo duhet të shkojë tek xhamia e Aishës apo të dali diku në një tokë jashtë haremit, kjo është një çështje që ka dy opinione. Shumica e dijetarëve e lejon që të shkohet tek xhamia e Aishës radiallahu ta'ala anha dhe nga aty të vishet ihrami për umre të re. Dhe kemi një pjesë dijetarëve që thonë duhet të shkojë në mikatin më të afërt. Doja të pyesja një njeriu që i ka vdek prindi, deri mas sa kohësh e ka të lejuar të fejohet apo të martohet? Legjenda popullore thotë jo pa mush vitin. Legjenda popullore, ndërsa fetarisht s'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje me fenë e Zotit, s'ka lidhje. Normalisht që ka diçka që është e logjikshme, Ka diçka që kuptohet me fjalë që nuk mund të jetë në ato ditë të para sepse njerëzit nuk janë në gjendje normalisht shpirtërore, por nëse kalon një kohë nuk përbën asnjë lloj problemi. Pra nuk ka kufizim me 40, me 60, me 100, me 200 ditë apo me një vit apo me dy vjet, nuk ka asnjë lloj kufizimi, si të shihet më e arsyeshme. Nëse e sheh një ëndërr shpesh me një person, a do të thotë se edhe ai po mendon për ty? Jo, nuk do të thotë. Nuk do të thotë. Nuk është e thënë që ai po mendon për ty. O Zot na jep sabër, o Allah. Kam një menaxhere që është shumë manipulante, shumë gënjeshtare, me të tjerat qesh ndërsa me mua sillet keq. Ka një sjellje shumë të keqe, nuk di si të veproj, më ndihmo të lutem. Çfarë të bëj unë? Unë jam pyetje përgjigje. Ti rri korrekt. Ti rri korrekt. Nëse ti rri korrekt, i merr gjërat me qetësi, e ftohur nga emocioni apo nga si me thënë prekja e momentit do të vijë situata në favorin tënd. Thotë Zoti në Kur'an, fa inna ma'al usri yusra. S'ka dyshim se në vështirësi Zoti ka sjellë edhe lehtësimin. Kështu që. Do ta lehtësojë Zoti çdo gjë. Bëj dua Zotit, lutju Zotit, ruaj qetësinë, me kujdes, me buzëqeshje. Kështu që nëse ti je korrekt, nëse ti je e qetë, nëse ti je korrekte, nëse ti je e qetë, nëse ti nuk vepron në sajë të momentit, situata do të kthehet në favorin tënd. Ka thënë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, "Fa inna an-nasra ma'a as-sabr." Fitorja dhe ngadhënjimi vjen me durim. Ç'do të thotë fjala durim? Vetëpërmbajtje. Vetëpërmbahu. Mos reago. Merri gjërat me qetësi, buzëqesh, thuj vetes stresit zero edhe do të kalojë situata. Për namazin e ikindisë 15-20 minuta para perëndimit të diellit, se më ka kapluar gjumi dhe sapo zgjohesh e fal farzin, a është mëkat? Jo, është obligim, s'është mëkat. Nuk është mëkat, është obligim. Doli gjumi 15 minuta para perëndimit të diellit, obligohesh që të falësh ikindinë. S'është mëkat, është obligim. A lejohet pirja e ilaçeve nëse shënon se përmbajnë alkool? Këtu ka disa gjëra që duhen sqaruar. E para, nëse ka disa, le të themi, nga këto përbërësit që nuk treten vetëm se në alkool, nuk ka lëndë tjetër që i tret, për t'i ruajtur dhe vetitë që kanë. Dhe kjo pastaj është disa llojesh. Tretje e cila është me transformim, siç është rasti i kokrrave. Hapat, e ke parasysh? Tabletat. Në këtë rast nuk ka problem, se kemi është transformuar, pra është përdor alkooli për t'u tret ajo, si me thënë, lënda bazë, edhe pastaj është transformuar në tabletë, s'ka problem. Rasti i dytë, kur Alkooli është është lëng, është i lëngët. Në këtë rast shifet, a ka ilaç tjetër që mund ta zëvendësojë këtë gjënë apo nuk ka. Kur nuk ka, atëherë lejohet prapë. Rasti tjetër kur përdoret alkooli, po është në sasi të vogla. Prapë s'ka problem. Rasti tjetër kur përdoret alkooli, po është alkool farmaceutik. Jo alkool me kuptimin e rakisë dhe të venës. Edhe në këtë rast ka tolerancë. Rasti tjetër kur ka alkool dhe alkooli është i lëngshëm dhe ka përqindje të madhe. Këtu pastaj ka diskutim. Nëse s'ka gjë tjetër që e bën punën e këtij ilaçi, s'ka arrit akoma shkenca të gjejë diçka që e bën punën e këtij ilaçi, lejohet, nuk ka problem. Nëse ka zgjidhje tjetër, duhet shkojmë tek zgjidhja tjetër. Po mirë ka një hadith që thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu nuk e ka bërë kurimin në gjërat e ndaluara. Dhe hadithi është i saktë. Allahu s'ka bërë kurim në gjërat e ndaluara. Këtu ti po thua që mund të përdoret. Këtu e para bëhet fjalë që të pihet gjëja e kthjellët. Siç thotë dikush unë e pi rakinë se më bën mirë për zemrën. Themi nuk mund të jetë harami ilaç. Ose unë thotë e haj X mish apo Y mish se më bën mirë për gjakun, ku dëgjon. Themi kjo nuk ekziston. Kurse këtu është e përzier, këtu është ka dhe transformime apo ka dhe përbërsa të tjerë etj etj, pra nuk është nuk është gjë që përdoret për t'u pi, për shembull, është ky ilaçi që bëhet me të propolisi. Ai ka dy lloj tretjesh faktikisht, ka tretje me alkool dhe ka tretje me vaj ulliri. Po thonë këta që merren me këtë punë që ai që është i tretur me alkool është shumë më efektiv dhe efektin e jep shumë më të shpejtë se sa i tretur me vaj ulliri. E zëmë se ky që është i tretur me vaj ulliri nuk e jep efektin siç e jep ky tjetri. A lejohet? Lejohet. Po si more vëlla lejohet? O vëlla, ky lloj, kjo lloj tretësie nuk përdoret për t'u pi. Ke pa ti ndonjë që kur do me pi raki hapat e propolisit, e mush gotën edhe pin? Se nuk është gjë për t'u pi ajo. Kështu që unë mendoj se kjo është një çështje për të cilën ka tolerancë. Ku e ndërtoj unë këtë gjë? Se kur thotë unë mendoj, do të thotë se Ka fetva për këtë punë. Unë për vete kam lexu fetva të dijetarëve që e bëjnë këtë lloj tolerance dhe Allahu e din më së miri. Sepse ndalesa është për haramin e pastër dhe për atë haram që përdoret, ndërsa në këtë rast. nuk kemi të bëjmë dhe Allahu e din më së miri. Më kanë mbetur disa ditë nga agjërimi pa i mbyllur, dua t'i agjëroj në mënyrë që muaji i Ramazanit i këtij viti të jetë i plotë. S'mund të jetë i plotë se prap ke për pas probleme, në qoftë se je në moshën. Nëse thotë dua të agjëroj në mënyrë që Ramazan, a më pranohen këto ditë edhe pse me vonesë? Janë të sakta. Janë të sakta. Këto ditë agjërohen është e saktë. A pranohen apo jo? Çdo adhurim që ne bëjmë, shpresojmë se pranohet. Ndërsa ta vulosim, s'e vulosim dot. Më thoni pak orarin, merr një kalendar që shitet këtu përjashtë xhamisë ose kudo ku të jesh nëpër myftini nëpër xhamia, merr kalendarin të shih aty, kollona e imsakut do të thotë stop dhe kollona e akshamit do të thotë bismillah, edhe mbaroi historia. Nëse nuk ke futu tek një nga këto aplikacionet, edhe shih kur e ka imsaku dhe kur është akshami. Kështu që stresi zero. Ka vdek një fëmijë 2 vjeç mas 2 javëve më ka thanë vjehrra kurrgjo s'të ka gjet çka osht dasht me të gjet i ka thonë vjehrra kurrgjo s'të ka gjet pa s'të ka ndodh gjo çfarë meritojshe ti të të ndodhte. Hajër inshallah mos e vrit mendjen. Ty Allahu të ka sprovu se të do fort. Ti me Zotin je në rregull. Që ndërsa kjo vjehrra që ka folë me kompetencat e Zotit, s'ka ndodh gjo çka është dash me të ndodh. Kjo vjehrra të kisha unë gjo në dorë, të isha gjykatës, e kisha arrestu 3 vjet, e kisha fut në burg vetëm për këtë fjalë. Që flet në emër të Zotit dhe bën kompetenten. S'ka kush i arreston këta njerëz prandaj dhe bëjnë këta njerëz shumë muhabetesh. Pra irritante vjerr irritante që e nonës i ka ndodh halli i madh, sikleti i madh i ka vdek fëmija dhe kjo Irritantja i thotë, Kurrgjo s'të ka ndodh çka ka dash ça u ka dash me të ndodh. Dhe ti thu pse the 3 vjet. 3 vjet me hatër se kam njerëz përpara këtu. Se mos kisha njerëz përpara kisha thonë 7 vjet e kisha rras në burg vetëm për këtë fjalë. Sepse ka fol në emër të Zotit. Dhe ka bo kompetenten. Motra gjatë shtatzanisë nuk ka pas mundësi të agjërojë Ramazanin, ka agjëru 13 ditë dhe 15 ditë nuk ka mujt me agjëru. Po jo se Ramazani sa ditë është? 29, 30, kështu 13 plus 15 bën 28. Kështu që i ka ngel dhe 16, jo 15. A mundet motra me i pagu shujta ditore? Jo, jo, motra duhet ta agjërojë kështu. Si Çeço. Ku ka me pagujt me ço, po ka dalë në pazar pagimi i Ramazanit? Duhet ta agjërojë patjetër, duhet ta agjërojë motra jote patjetër. Bile edhe ti mund ta ndihmojsh motrën ta agjëroni të dyja bashkë, që mos të jetë motra e vetme. Para disa ditësh, para disa kohësh më ka ndruar jetë xhaxhai dhe pa dashje kam kaluar mbi xhenaze. Që është ndodhur, nuk s'ka gjë, përderisa e ke bërë pa dashje, s'ka gjë, nuk ka problem fetarisht. Po nëse kalon me dashje, se s'ka ku me kalu, për shembull, duhet të kaloj sipër xhenazës, s'ka problem. Fetarisht nuk ka asnjë lloj problemi. Feja e Zotit nuk i njeh fallet, nuk i njeh këto besytnitë. Hoxhë i nderuar jam në një merak të madh se të kam dëgjuar në një nga pyetje përgjigje ke thënë hedhja e dheut të varrit mas shpinës është një lloj magjie por unë e kam bërë se kshu më thanë për t'i hekur frikën fëmijëve a mos ju kam bërë magji fëmijëve të mi jo përderisa e ke bërë pa nijet përderisa s'e ke bërë me atë qëllim po i ke besu naj budallaqje nga ato të mençmet që vijnë aty drejti, të ka thonë e merr dhe nga varri se po e hodhe do ikë do ikë ajo malli fëmijëve dhe ti e ke bërë se ke dëgjuar ato, nuk është magji këtu, mos u bëj merak. Ne flasim ka njerëz që janë ustallarë të kësaj pune. I ka bo të gjitha adetet, i ka met edhe me marr atë grushtin e dheut, i bon ato adetet e veta që elhamdulillah s'di asnjë gjo nga këto muhabete, shyqyr Allahut, edhe pastaj ua hudh njerëzve në qafë, në rroba, ua fut në xhep, ua fut në çanta, ua hedh ke shpia. Kjo është ajo që ne themi. Ose ua hudh njerëzit njerëzve kështu, me qëllim të keq. Ndërsa në këtë rast, ty të ka thonë dikush që boje këtë që t'i iki malli fëmijëve dhe ti e ke bërë për shembull, po s'ke pas asnjë lloj qëllimi. Mos u bëj merak se s'ka asgjë inshallahu teala. Sikur të sikur të lejohej duartrokitja do të thojsha le, duartrokitni, po s'lejohet duartrokitja, kështu që do të them masi të lexoj këtë pyetje boni tekbir se është pyetje mashallah. Vallai për Zotin. A lejohet t'i them nuses time thot vjerra, deksha për ty, Në sensin e dashnisë që kam për të. Tekbir! Ka pra, ka, mashallah, ka dhe njerëz, mashallah, për Zotin. Ja, çfarë dashunie mes vjerrës dhe nuses. Thot, a lejohet me, me i thon nuses time, thot vjerra, deksha për ty nona jote, për shembull. Mashallah, Zoti e rujt. Lejohet se këtu nuk është qëllim Fjala, si me thënë, në kuptimin e saj të drejtpërdrejtë, këtu është në kuptimin figurativ. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi. A lejohet që të agjëroj çdo të hënë dhe të enjte në të gjithë vitin? Masha Allah. Absolutisht që lejohet, është sunet i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sapo jam fejuar dhe më ndodhin disa probleme. I fejuari sillet mirë me mua, por kur bashkohet me të shtëpisë vet sillet shumë arrogant, më ofendon dhe do të tregojë që ka pushtet dhe kjo bën ça i them unë. Ja sot ishte një rast i freskët që më ofendoi në sy të familjes dhe unë i thash veçmas, mos me bo debat në sy të prindërve të tij, që kjo gjë mua nuk më pëlqen dhe ai filloi të bërtiste që ti mua s'më vën dot kushte, ti vetëm thuaj veç mirë zemër, ke të drejtë dhe kështu do të jemi në rregull. Çfarë më sugjeron në këtë rast se po më ftofet si njeri? Ça të thotë hoxha i shkretë? Ça të thotë hoxha? Unë mendoj që duhet me u ul, përderisa jeni akoma në fejesë, me i vu disa pika mbi i, përderisa jeni akoma në fejesë. Dhe ti i thun, përderisa jemi akoma në fejesë, dhe s'kemi bo nikahun, se ndoshta e kanë bërë, po derisa s'është bërë dasma, dëgjo, kjo lloj gjëje nuk shkon. Madje dhe hoxhën e kom pyet për këtë punë dhe hoxha tha që kjo gjë nuk shkon. Nëse ti do me pas këtë lloj sjellje gjithë jetën me mu, ti pastaj motra ime zgjidh, o do durosh gjithë jetën, e Allahu ta lehtësoftë, ose i thua ti se është puna unë nuk këtë gjë nuk e përballoj dot, selam alejkum, alejkum selam. Thonë, hajde, çfarë thonë? Që nëse të kruhet dora e djathtë do të japësh lekë, nëse të kruhet e majta do të marrësh. A është e vërtetë kjo? Jo, nuk është e vërtetë, është rrenë. Larg budallenjve dhe stresit zero. Pash videon tënde për vizitën e të vdekurit, këtu nga vendi im thonë që kur viziton varrezat duhet të vishesh 7 kat, pra duhet të veshësh 7 palë rroba. E nëse nuk mundesh në të gjithë trupin, të paktën në pjesët intime. Çfarë baze ka kjo? Baza e kësaj është budallakia, çmenduria njerëzore. Çfarë baze ka kjo? Ka fol naj budalla edhe e kanë besu soji i tij, pastaj bashkësia e budallenjve e kanë përhap në mesin e njerëzimit dhe njerëzimi e ka besuar. Me u vesh 7 kat, kupton 7 palë rroba. Po po s'pate mundësi, thotë, gjithë trupin të paktën ke pjesa e auretit, se po ta shef i vdekmi. Ah, këta s'ka se kush i arreston për Zotin. Këta nuk ka kush i arreston. Nga ditët që duhen agjëruar nga Ramazani i kaluar, nëse nuk e ke nijetin për të agjëruar në mëngjes dhe e vendos gjatë ditës, jo. Nijeti për agjërimin e ditëve të Ramazanit të kaluar duhet bërë natën. Duhet bërë nijeti qysh natën. Njësoj si Ramazani. Ne kemi biznes, a lejohet që t'i zbukurojmë bizneset tona me rastin e festave në mënyrë që mos të dallojmë nga bizneset e tjera. Jo, ne duhet të dallojmë nga bizneset e tjera, se ne jemi musliman. Besojmë Allahun, besojmë botën tjetër, besojmë Kur'anin, besojmë pejgamberin alayhi salatu wassalam. Ne duhet të jemi krenarë dhe duhet të jemi të lumtur me këtë mirësi dhe bekim që na ka falë i madhi Zot. Ne e zbukurojmë në Ramazan, e zbukurojmë për Bajram, e zbukurojmë për festat tona, si, bëjmë oferta me rastin e xhumas, etj, etj, që janë bekimet e Islamit. Ndërsa ne nuk bëjmë çfarë bëjnë të tjerët, absolutisht që jo. Më ka vdek vjehrri dhe shkoj shpesh tek varri dhe i këndoj sulën suren kul huwallahu ahad. Mashallah. A e kupton ti çfarë lidhje mashallah. Pra kur nusja len vend tek vjerra, si thoshte ajo vjerra, lejohet me i thon nuses vdeksha për ty. Kur vjerri apo vjerra len vend tek nusja, urdhno çfarë thotë. I shkon javë për javë vjerrit. Këtu kalamajt nuk më i shkojnë babës javë për javë. Vallai bilai për Zotin. Nusja thotë i shkoj vjerrit javë për javë ke vorri. Mashallah, pse i ka lon vend vetes, e ka trajtu si fëmin e vet, i ka dhon dashurinë që i mungon nga prindërit e vet. Edhe ja komunikimi dhe ja lidhja e fortë. Ty Zoti të nderoftë motër, Allahu të shpërbleftë. Po jo të këndojsh kuluvallahun. Kur të shkosh ke vorri i vjerrit, i bi selam, Eselamu alejkum wa rahmetullah, dhe bëj dua për të. Kjo është ajo që duhet të bësh, po jo t'i këndosh kuluvallahun, se nuk ka argument që kënohet Kuran tek varrezat apo tek varri i dikujt. Urdhëro, ça ça tha? A ka A A ka naj domethënie që sa herë jap sadaka më vjen shpejt shpërblimi i sadakas? A do të thotë kjo se sadakaja ime e dhënë është pranuar? Inshallah, ku e di unë shkreti? Unë s'flas dot për veprat e mia, më fol për dikë për dikë tjetër. Për të miat nuk e di çfarë është pranu e çfarë nuk është pranu. Kështu që inshallah është hajr, inshallah është hajr. A mund të falet gru, a mund të fali gruaja drekën kur burri është në xhami për xhuma në të njëjtin vakt? Po pse për shembull të njëjtin vakt? Mund ta falësh dhe përpara burrit. Burri është në xhami, ti je në shtëpi. E rëndësishme është të hyjë koha, e rëndësishme është që të hyjë koha. S'ka lidhje se kur e falin burrat në xhami. Gruas nëse i hyn koha e drekës ditën e xhuma, e fal drekën në shtëpi. S'ka lidhje a u fal në xhami apo nuk u fal në xhami akoma, s'ka lidhje. Me ju fry fëmijëve për mësysh, a lejohet me ta kërku ajo rukexhia me fjalë, emrin tënd dhe të fëmijëve për me ju fry për mësysh? Jo, duhet shkosh me fëmijët që t'i fryj konkretisht dhe realisht. Jo t'i japsh ti emrat, shkon ke dikush me i fry, thotë më jep emrat që t'u fryj. Po ku është robi që do i frysh? E s'ka nevojë, më jep emrat. Mashtrus, kështu, me patent, me patent ndërkombëtare. Largohu nga këto mashtrus ose mashtruse, ça, nuk ka problem çfarë gjinie janë. Po janë nona, këta janë nona. Thotë më jep emrat se i fryj unë, s'ka nevojë me ardh. Këta janë Nona. Ditën e diel gjyshi, pra babai i nënës ka ndruar jetë, Allahu e mëshiroftë. Amin. Pyetja është se e kanë dërguar në tokë me kostum me orë dore dhe me lekë në xhep dhe unë më vonë e mora vesh se çfarë kanë bërë. Tani thotë kush do të japi llogari në botën tjetër? Këta të mençmit që e kanë bërë këtë punë, përveç se nëse gjyshi e ka ditë dhe s'i ka nalu, ose gjyshi e ka lon me amanet, varrosni me kostum, me orën. Me florinj me lekë në xhep. Po unë nuk besoj se ka mosha vjetër nuk janë kaq budallenj. Budallenj janë këta tjerët. Këta që llapin aty në xhenaze. Bojnja kështu, boja kështu, boja kështu, boja ashtu, japin gjithë mend e familja ngaqë janë të tronditur dhe nuk e kanë besimin e duhur në Allah, se njeri që ka besim në Allah ka ndodh vdekja, elhamdulillah, po mendja duhet funksionojë tamam. Duhet me i bo punët tamam, duhet me i bo xhenazën tamam, duhet me e çu tamam, me bo Jo çdo njeri që flet, ktheje kështu, bëje kështu, ule kështu, vishe kështu, edhe njerëzit menjëherë ça t'ju thuhet e bëjnë. Injoranca është shumë problem, injoranca është shumë problem. Në një nga komentet thotë i drejtohet dikush Hoxhës të adhuroj. Dhe dikush menjëherë i thotë që adhurimi është vetëm për Allahun ke rënë në shirk. Në gjuhën shqipe fjala adhuroj nuk përdoret vetëm me kuptimin e adhurimit. Në gjuhën shqipe fjala adhuroj kuptohet përdoret dhe me kuptimin e admirimit. Kur dikë e admiron shumë, i thuhet të adhuroj. Pra, varet nga nijeti që ka personi, sepse fjala i mbart të dyja kuptimet. Por duhet të jemi shumë të kujdesshëm me këto komentet, me këto gjërat. Mos i thuj tjetrit direkt ke bo shirk, ke bo kufër. Prit o vlla. Mund t'i shkruash në privat, nuk është mirë me përdor, ku dëgjon etj etj. Po direkt. Nëse dikush nga familjarët tonë shkon në umre, çfarë duhet të bëjmë ne si familjarë? Boni dua që Zoti t'ia pranojë e Zoti ta sjelli shnosh e mirë. Nuk ka ndonjë gjë që duhet ta bëni ju patjetër me fjalë. Jam një vajzë 22 vjeçare dhe kam një problem me babain se kam fol me një djalë dhe ai ka kërku dorën time, po babai nuk pranon se e kam gjetë vetë, thotë. Hajr inshallah, ça të them unë. Ndërkohë që babai thotë nuk më lejon të mbulohem dhe e ul shumë islamin. Unë thashë se e ka bo baba për fe këtë muhabet, gjasme pse ke bo haram. Baba e paske pse e ke gjetë vetë, s'ta kom gjetë unë. Baba qeka rracë karafili. Për zotin menova se baba e ka me kuptimin që ke bo haram o gocë edhe thash mo hajt mo. Prandaj po u menojsha, kur po lexoj tani poshtë, thotë sepse nuk më lejon të mbulohem dhe e ul shumë islamin. Pa që e ka nga këto karafilat që mahen në gojë për aromë të mirë. E rëndësishme, mendoj që këmbgulja Inshallah e vajzës do të çojë edhe në kënaqësinë dhe pranimin e familjes. Megjithatë, Hanefit kanë dhe fetva për këtë mesele, kështu që mund të ecësh edhe me fetvanë e Hanefive. Zekatin a është e lejuar me e nda në ditën e Ashurës, jo se kam ndonjë qëllim, po du që ta maj mend datën, e kam më të lehtë. Lejohet, nuk ka problem. Tani zekati obligohet kur ka datën e vet, s'ka lidhje me ashurën e me hallvën. Pra nëse ti sot me datë, sa është data sot, 24 dhjetor, ke 6000 euro, për shembull të themi, filloi data. Ça do të presësh ashurën ti që të filloj data për ty? Ka fillu data, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje kjo punë. Filloi data, mbaroi historia. Ça lidhje ka ashurja, bakllavaja, hallva, hasudja. A, në qoftë se ti e gjen datën para kohës, po. Për shembull, unë jam obliguar me e dhonë zekatin, për shembull dhe themi, në muajin gusht. Që ta maj mend e jap datën e ashurës që i bjer ta jap për shembull një muaj përpara, s'ka asnjë problem. Maje maje me ashuren je në rregull. Ama mrapa, po me i qëllu mrapa kohe, s'lejohet. Kështu që cili është muaji më i mirë për me dhënë zekatin? Janari, shkurti, mars, prilli. Cili është muaj? A, kjo është pyetje. Sa si jemi me kohën? Me kohën si jemi? A? Edhe dy minuta. Cili është muaj më i mirë me dhon zeqatin me argument? Cili muaj? Muaji më i mirë me dhon zekatin është muaji Shawwal. Shaban. Shaban, po, Shabani. Cili është Shabani? Muaji para Ramazanit. Pse? Arsyeja, cila është? Çfarë bëjnë njerëzit kur japin zekatin? E japin në Ramazan. Jep zekatin ai thu mo që ai ka çliru gjysmën e Shqipnisë. Ka dhon s'ka faj shkreti ka ka dhon 2000 euro, ka dhon 5000 euro, ka dhon 2 milion lek, ka dhon 3 milion lek. Edhe e ka shly ai ma mend dhe datën 12 Ramazan, 13 Ramazan, 7 Ramazan, 5 Ramazan, edhe e ka dhon e gjitha. Të parët tanë, shif tani. Të parët tanë zekatin e ipshin Shaban. Dhe kur vinte Ramazani, ipshin gjo tjetër. Garat i bojshin në Ramazan. Farzin e kryshin para Ramazanit. Njerëzit ça bëjnë sot? Kam dhon, e kam dhon thot zekatin në Ramazan, mashallah. Naj gjo tjetër, po më dhon zekatin pra. I milion lek, nuk është pak o burrë, Do dhe gjë tjetër plus. Si të ma dhonë mu. Atëherë më e sakta është që më e mira, si me thënë, të jepet zekati në Shaban, ndërsa garat të bohen në Ramazan. Po bëj një kurë për kurimin e fytyrës. Dhe nuk mund ta laj shpesh fytyrën vetëm se dy herë në ditë. Shumë mirë mashallah. Merr mjest, maje deri në drekë, merr në ikindi, maje deri në darkë. U zgjidh problemi elhamdulillah. Kështu që ka zgjidhje, ka zgjidhje elhamdulillah. Sepse ndoshta personi që ka bë pyetjen kujton se duhet me marr abdes për çdo namaz. Ti mund të falësh dhe me një abdes gjitha namazet. Mund të falësh me një abdes gjitha namazet. Sidomos si tani merr abdes në 11 e gjys, në 2 ikindia, në 4 akshomi, në 6 jacia, selam aleikum, aleikum selam. Jam në javën e tretë Jam në shtatzaninë e tretë dhe në javën e tetë të shtatzanisë. Po kam një hall të madh. Burri nuk sillet mirë fare, ka ca vese të këqija, pin dhe lun dhe më ka shpreh që nuk e do këtë shtatzani. A duhet t'i bindem burrit? Jo, nuk lejohet me ju bind burrit. Nuk ndërpritet shtatzania se do burri apo do gruaja apo do komshia apo do vjerri apo do vjerra. Çfarë lidhje ka? Shtatzania është dhuratë e Zotit. Dhe nuk lejohet të ndërpritet pse dikush lun mendsh. Në këtë rast ka lujt burri, nesër mund të lujë dikush tjetër mendsh. Nuk lejohet të ndërpritet shtatzania pa arsye dhe justifikim. Kështu që në këtë rast nuk lejohet. A lejohet të martohet vajza me një djalë të ndershëm me një të kaluar A lejohet të martohet vajza me një djalë të ndershëm, me një të kaluar më ndryshe nga ai, por e penduar tek Zoti sinqerisht nga gabimet e mëparshme dhe me premtimin që kurrë nuk do të kthehet në veprime të gabuara? Po, lejohet. Elhamdulilah, shumë mirë. Shumë mirë, elhamdulilah, ku ka më mirë se sa kjo gjë. Kur kemi falur namazin farz në shtëpi ose e kemi përsërit në xhami mbas xhematit dhe kemi harruar ikametin, a pranohet namazi? Po, pranohet. Ikameti nuk është kusht për saktësinë e namazit. Ikameti ka dy mendime, një mendim që thotë synet, një mendim që thotë është vaxhib ose farz, por s'ka lidhje me namazin, namazi është i saktë. E fundit dhe me këtë du ta mbyll. Vëllait i kanë dhënë tek supermarketi ku punon një kartë me zbritje në bazë të çmimit të ushqimit që blejnë dhe si rregull kjo është vetëm për të. A lejohet që dhe ne të tjerët ta përdorim kartën e tij kur blejmë ushqime për ne? Jo, s'lejohet. Është personale ajo. Nuk është karta lagjes, karta e fisit. Çdo njeri ka kartën e tij dhe ai e përdor. Nuk bën që ta përdorin të tjerët apo të përfitojnë. Allahu e din më së miri. Selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.